firme të tjera, të cilat nuk kanë nevojë për kontratë. Vet statusi investitor strategjik, procedura asistuar, stuar, ligji 55/2015 -55 për investime strategjike parashikon një seri, një listë të tërë, një fund të shitni ligjin dhe gazetarët tuaj mund bëj një të bëjnë një investigim, të shohin nenin 21 dhe 23 të ligjit për investime strategjike. Çfarë avantazhesh jep ky ky ligj? Çfarë avantazhesh ofron ndaj investimeve strategjike? Procedura asistuar. stuar. Ai ligji parashikon që do të bëhet konsolidimi i tokës. Çfarë do thotë konsolidim toke? për që ta kuptojnë njërzit, në qofë se resursi të tokës është arë, ku nuk nërtohet dot, shteti me përsipër që ta bëjë resursin truall. Automatikisht vlera e tokës shumë fishohet. Ose, një shëmbull tjetër, në qofë se trualli ka probleme pronsie, shteti del garant dhe e mbulon këtë problem pronsie, po themi, nëse në brënda perimetrit ka një si përfaqës të tokë shtetërore, ose private me probleme, shteti del dhe mund të shpronsoj. Pra, ke një sërë avantajës kur je investitor strategjikë avantajët të cilat jepe nga shteti. Gjithashtu, ke avantajët si investitor në marjen e leve dhe licencave, të cilat përfitoha në kore kort me tarifa mjaftë reduktuara, dhe ne këto kemi të ndjenë gjyqë, që qëfar, që një kompani normale duhet të përplasën dyrë dhe shtetit për të marë leve dhe licencat i duhet të pajtoj një avokat, të paguaj atë dhe do, do, do shpensoj para. Duke e marë statusin investitor strategik, kompania i ka përfitime këto, sepse kur Pra nuk është vetëm qështë e bregdetit, ka shkelje dhe të tjera, ka përfitime mësak të tjera të cilët qojnë shkelje.